Kryebashkiaku Erjon Veliaj ka nderuar me medaljen e mirënjohjes së qytetit të Tiranës kampionin e bodybuilding Marin Meksi, i cili u shpall fitues në Kupën e Botës që u zhvillua në Portugali. Veliaj u shpreh se sportisti i mirënjohur është një shembull i mirë që Shqipërisë nuk i mungojnë të rinjtë talentuar. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme sot që mikun tim të vjetër Marin Meksi, një diplomat model në Ministrinë e Jashtme, po dhe një sportist të shkëlqyer që sapo shkëthyer nga Portugalia si kampion bodybuilding për gjatësi 980 cm. Në një vend vogël si Yni, ku bashkësia ose komuniteti është modest, ne duhet gjejmë edhe futbolistë talentuar, edhe peshngritës talentuar, edhe sportist fitnessi dhe bodybuilding talentuar. Do thotë që Shqipërisë nuk i mungojnë talentet. Ndërkohë, Meksi shprehu mirënjohjen për të gjithë mbështetjen që bashkia e kryeqytetit i jep sportit dhe sportistëve elitarë.